Inspektorët Republikan të Arsimit nga rethi i Pqinjes u takuan sot me inspektorët komunal në sferën arsimit në Preshev. Ishte një takim pune me qasë të diskutuan disa pika të rendit të ditës si ajo e miratimit të proces verbalit për takimet e kaluara, azhurimi i lëndve nga vitit 2013, uzimet për detyrat e inspektorëve të arsimit dhe mbikëqyrjes të inspektoriatit si dhe problemet me të cilat ballafaqohen inspektorët e arsimit në praktik, ka shtuar kështu për Radio Televizionin Preshevë Nejmedin Ahmeti, inspektor komunal për arsim. Me rëndësi është që pasi që ne kemi kontrolu të gjitha shkollat në komunën e Preshevës, rreth përgatitjeve për fillimin e vitit shkollor, tash në mbetet të bëjmë një kontrol kontrolus që të shohim masat të cilat ne i kemi propozu, se shkollat kanë ndërmarrë diçka dhe sidomos tek aktet juridike është potencu më tepër. Si pas Zotit Ahmedi, në takimin e sotëm janë njoftuar inspektorët komunal për arsim rreth ndryshimeve të gjyqit kushtetues, madje shkrej zyrtare nuk është pranuar deri më tani në mënyrë që të veprohet në për shkollat e komunës son, ka shtuar ai.